Specialistët për hetimin e krimeve në Komisariatin e Policisë Vlorë referuan materialet në prokurori dhe nisën procedimin penal për shtetasin me iniciale EX, 44 vjeç, banues në Vlorë, pasi dyshohet se ka kryer veprime me vetgjyqësi në një apartament ku pretendon se është bashkëpronar me një shtetas tjetër. Specialistët për hetimin e krimeve në Komisariatin e Policisë Himar referuan materialet në prokurori dhe nisën procedimin penal për shtetasin me iniciale FD, 38 vjeç, banues në Maqedoninë e Veriut, pasi ndaj tij ka bërë kallëzim një 42 vjeçar se ky shtetas i ka vjedhur një shumë parash prej 150 eurosh. Specialistët për hetimin e krimeve në Komisariatin e Policisë Sarandë referuan materialet në prokurori dhe nisën procedimin penal për shtetasin me iniciale MM, 25 vjeç, banues në Ksamil, pasi ndaj tij ka bërë kallëzim një 22 vjeçare se e ka kanosur dhe ofenduar, si dhe ka penguar qytetarët të shkojnë në plazhin e administruar nga familja e saj, duke i shkaktuar dëm ekonomik. Po nga këta specialistë u referuan materialet në prokurori për vlerësim edhe 2 raste ku dyshohet se ka rënë zjarr për shkaqe natyrore në vendin e quajtur Kodra e Lëkursit, ku është djegur një sipërfaqe toke prej rreth 3 hektarësh e pyllëzuar me barë të thatë dhe shkure, në lagjen numër 3 në Ksamil, në vendin e quajtur Kodra e Bajames, ku është djegur një sipërfaqe toke prej rreth 4 hektarësh. Materialet ju referuan prokurorive përkatëse për veprime të mëtejshme.